Baba i 23 vjeçarit Klajdi Bitri, që u vra 2 ditë më parë në Itali në përpjekje për të shpëtuar mikun e tij italian, kërkon ndihmë për të sjellë trupin e të birit në vendlindje. Agim Bitri kërkon drejtësi për djalin e tij dhe i bën thirrje shtetit që ta ndihmojë për të sjellë trupin në Shqipëri pasi nuk ka mundësi financiare. Ka 6 vjet që punon në Itali, punon me djeshën e ballit. Jemi njerëz të thjeshtë, jam qytetar i Lushnjës, kam kontribuar ndaj për Lushnjën, kam punuar me djeshët e mia, me forcat e mia. Dhe kërkoj drejtësi, nuk e di ekziston drejtësia, dua drejtësi për fëmijët time, për sa arsye i ka ndodhur kjo, se ishte në lulet e rinis, i kërkoj ndihmë shtetit, ndihmë kush mundet. Babai 23 vjeçari të vrarë në Itali nuk i mban dot lotët dhe thotë se gruas ende nuk i kanë thënë gjë. Trupi të vi sa më shpejt, gruaja akoma nuk e di, po e mbajmë në spitale, po e mbajmë me garjet, po e mbajmë që nuk e di që fëmia ime ka vdekur, dhe ajo kam dalë jashtë që mos të flas brenda. Edhe kur qaj mbytras, po bëjmë 2 ditë që qaj mbytras, pa e kuptuar gruaja që edhe më thotë, më çonin në Itali, thotë që të ngre çunin kem, thotë se unë i kam thënë që është në gjendje të rënd. Unë jam nën, thotë pse më mban krevatet, dhe jam në dilem, nuk mundem më dot. Qaj shpi, nuk qaj dot. 23 vjeçari nga Lushnja u vra nga një algjerian me një shtis peshkimi, teksa ndërhyri për të shuar një sherr mes autorit dhe miku të tij italian.